Mësuesit e shkollës së mesme artistike Tefta Tashko Koço në qytetin e Korçës do të vinë këtë fundjavë me një koncert instrumental me disa prej veprave më të njohura të kompozitorëve më të mirë botëror. Ideja për këtë koncert ka qenë fillimisht e drejtorit të shkollës, të cilit janë bashkuar edhe kolegët e tjerë. Në kuadrin e mbështetjes dhe zhvillimit të shkollës, në fakt ka qenë një iniciativë që na mora para disa muajsh. Edhe për shkak të shkëputjes që kam pasur nga instrumenti dhe rikthimit në shkollën e muzikës, mendova të rikthehem edhe një herë në ato vite në të cilat isha shkëputur. Filloi si një sfidë thjesht me veten dhe pastaj më bashkuan edhe kolegët e tjerë, edhe këta që janë të brezit më të ri. Sipas Gurit, ky koncert pritet të kthehet në një traditë të përvitshme. Në fakt është një program goxha i vështirë. Sidomos Botesini që është me violinën, konsideroj si një patent për çdo këndërbasist që pretendon të jetë solist. Është shumë e vështirë normalisht, shpresojmë të arrijmë, kemi përpjekur të arrijmë të mirë në mundshme, skenat të tregojë pastaj rezultatin. Ajo që unë mendova fillimisht do jepte një shembull dhe për mësuesit e tjerë ka filluar të funksionojë dhe me një numër akoma më të madh kemi filluar të projektojmë koncertin e ardhshëm. Ky koncert do të mbahet në datën 7 qershor dhe vjen me mbështetjen e Bashkisë Korçë dhe Qendrës së Kulturës dhe Inovacionit.